Shqipëria ka vuajtur shumë nga vendimet dhe marrëveshjet e partive politike. Këto vendime sot partit janë mbi popullin dhe vendimet e tyre as nuk konsultohen dhe as nuk mund të ankimohen. Kemi propozuar që presidenti i Republikës së Shqipërisë të zgjidhet nga populli dhe jo nga partit në parlament. Që prej gati një jave, grupet parlamentare nuk shprehen nëse janë dakord apo jo. Ne dyshojmë se tre partit nuk e duan presidentin nga populli, por duan ta vendosin vetë, ashtu siç vendosin dhe për emrat e deputetëve, se sot partit janë mbi popullin. U kërkojmë deputetëve të parlamentit, secilit prej tyre, të firmosin dhe të miratojnë ndryshimet kushtetuese për zgjedhjen e presidentit nga populli. Gati 8000 shqiptar kanë nënshkruar deri tani, një numër rekord që tregon se shqiptarët e duan ndryshimin. Ata duan që ta zgjedhin vetë presidentin e Republikës.